Dhe të dashumisht, takojmë së bashku live me Pagjurm, ora 15, ashtu si që parlamiruam dhe të premten e kaluar. Pagjurm tashmë nga sot në vazhdim do të jetë çdo ditë nga ana të premte, ora 15 deri ora 16:30 për të sjellë këtu në këtë studio ato histori që denoncohen për ditë në ambientet e Report TV dhe ato informacione që stafi i emisionit Pagjurm grumbullon, bleth, verifikon për personat e humbur dhe kërkon në studio nga familjarët e tyre. Do të sjellim sot dy histori vërtet të rënda. Do të flasim për një ngjarje e cila ka ndodhur në 14 shtator, pra vetëm para pak ditëve në qytetin e Sarandës, ku plagos me thik përbarusi Baftiar Nela. Do të flasim dhe për një tjetër histori të pazakont. Një nën e cila do të jetë me mua në studio, do të jetë në kërkim të vajzës saj 15 vjeçare dhe deri në këtë moment nuk është asgjë e pazakont, se në këtë studio kemi pasur shumë nëna të cilat kërkojnë mbi fatin e fëmijëve kur humbin kontaktet me ta. Por e pazakont është se kjo 15 vjeçare është dashuruar dhe është larguar me njerkun e saj, me bashkëtusin e nënës, një 60 vjeçar i cili ka dalë edhe jashtë vendit ku ata jetonin. Dhe pikërisht e kanë fjalën për 15 vjeçaren Argnesa Dobruna, të dashur miq, me mua në studio është nëna e saj Violeta. Përshëndetje dhe mirëseerdha. Mirëmbrëma, mirëseerdha. Mirësi gjejdesh, të më falë se kam pak stres. Dhe ju kuptoj, nuk është e lehtë të rrëfeni historinë atë që ka ndodhur në familjen tuaj, pasi është erëndë. Po, me atë personin kam bashkëtu 2 vjet e gjys, ka marrë 9 muaj kanë ai edhe vajza me mua, s'ka mujt kuptoj gjë diçka që kanë lidhje diçka ata dy, por kohë në fundit pak i kanë vrejt që kanë lidhje, sa që e më detyru të kthej vajzën të baba i vetë, pas një kohë u kthye ka marrë vajzën, një anë diku. Ju keni arritur të kuptoni që vajza juaj 15 vjeçare kishte nisur një raport intim me bashkëtusin tuaj. Po. Dhe kjo është vërtet e rëndë. Vërtet e rëndë për një nonë, tash është shmien. Të prezantoj kronikën që ka përgatitur kolegu Ermal Qorri së bashku me Xhilda Durishtin, dhe më pas do marrë feni këtë histori. Ndjeki materialin dashumish dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e kësaj nëne, e cila ka ardhur në këtë studio për të kërkuar vajzën e saj, një 15 vjeçare që është larguar në korrik të këtij viti. Krijon marrëdhënie dashurie me njërë ku 60 vjeçarësh duket pa lëngjurm 15 vjeçarja nga Malisheva e Kosovës, Argnesa Dobruna. Gjithçka e ka zënë fillim që në vitin 2013, kur Violeta Dobruna, nënë e 4 fëmijëve, u divorcua nga bashkëshorti i saj, Sabi Dobruna, për shkak të disa gabimeve të saj. E si pasoj, kujdesaria e 4 fëmijëve i u caktua babait të tyre. Por vetëm 2 vite më parë, Violeta kishte njohur një shtetas me emrin Istre Favdiu nga Mitrovica, me të cilin u dashurua dhe nisi të bashkëtonte. Por me dakordsinë e ish bashkëshortit, Violeta 9 muaj më parë kishte marrë vajzën e saj të dytë, Argnesën, të jetonte me to. Por me kalimin e kohës, Violeta kishte kuptuar se marrëdhënia e vajzës me bashkëtuesin e saj kishte filluar të bëhej më afërt, por pavarësisht konstatimit, edhe Istrefi, edhe Argnesa e kishte mohuar një gjë të tillë. Ishte data 11 korri kur Istrefi, pasi Violeta dhe Argnesa kishin dalë për të bërë pazar, kishte marrë gjithçka kishte në atë shtëpi dhe ishte larguar. Por 2 javë më pas, kohë e cila kishte kaluar pa asnjë lajm nga Istrefi, eksaktësisht në 27 korrik të këtij viti, Violeta si kishte telefonuar dikush, e prezantuar me emrin me Ireme dhe si pasaj, ishte bashkëtuese e tjetre i Strefit, ku i kishte treguar se ky i fundit do të shkonte të merrte vajzën 15 vjeçare. Por Violeta pas bisedës së bërë me 15 vjeçaren, ku ishte bindur se ndërmjet tyre nuk ishte asgjë, ishte larguar për të qëndruar në shtëpinë e vajzës së madhe, e cila ishte martuar jo shumë pranë saj. Por nuk ka kaluar shumë kohë dhe të nesërmen me 28 korrik, në orën 7 të mëngjesit, djali i saj telefonon Violetën dhe pyet nëse Argnesa ndodhej me të, pasi ajo nuk ndodhej asgjë kundi. Askush nuk e besonte atë që kishte ndodhur. Ai ishte larguar vërtet Argnesa për të nisur një romans me njërkun e saj, por 3 ditë më pas Istrefi kontakton Violetën, të cilës i thotë që të mos bëhej merak, pasi Argnesa ndodhej me të dhe se kanë lindur një marrëdhënie dashurie së bashku. Ndërsa sipas informacioneve që Violeta ka, 60 vjeçari dhe emitura ndodhen në Serbi. Ndërsa sot ajo mbërri në studion e emisionit Pagjurm në kërkim të vajzës së saj. Vetë rënd, Violeta. Shumë. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Unë, kur jam ndarë me babën e fëmijëve, kam punu, kam majtë një kafeteri, thamë ashtu. Kam pas disa punëtore, kam pas edhe nga Kosova dhe nga Shqipëria, kam punu, po s'kisha zgjidhje se u deshke fëmijëve të qyqej, se asë burri nuk i ka pas gjendje në komunikë mirë. Edhe deshke të qyqej fëmijëve jo gjona me hongër, jo veshën, jo mothën. Pra, pas divorcit, njëse në i farë mënyre e vetë me jetesën duke punuar. Po. Për të siguruar dhe ushimin e fëmijëve. Po, edhe jeni nëna e sa fëmijëve? Jam nëna 4 fëmijëve. 4 fëmijëve. Kam 2 vajza, kam
dëquna, që gjithë përshkak të mundësie që s'kam pas të imaj unë, ja kom lënë babes të vetë, asaj s'ka pas, po kanë ajtë në shtëpi të vllajt, tani kanë shtëpinë e vetë, në Malishev jetojnë shumë mirë fëmijët tash, por vajza kish dëshirë Argnesa të vihet jetoj me mu, për mos t'ja prish dëshirë, mos t'ja hush presën, që se do nona unë e kam marë, në fillim e ka, thamë të drejtë, në fillim e ka dorë sikur na vajzën e vetë muj me thonë. Ju ndërkohë kishit nisur bashketesën me, po, me personin në fjalë, po, që quhet? Istref Avdiu. Po? Edhe kemi jetu një vjetë e gjysë në Mitrovic, sa që unë im konë pak smut, Istref Avdiu më ka qurë në Beograd, kam vatë tri stenda, që i kam tri stenda në zemër, para një mujit kam pas gjysë sulmin në zemër prapë, shko këti mërzis të vajzës, më ka bo kja, së kish pas me ndodhë kja ndoshta, por shko këti vajzës, mërzia vajzës, është vajzëri, si t'jalo vajzën, le që është konë burim, po një burit 61 vjeqarë, t'jalo vajzën 15 vjeqare, a i ka falsifiku dokumenta, në Serbi... Sa ko që ndronë të... Sa ko kishte vajza që kishte ardhur në, në shtëpin tuaj ku ti bashketohe me të zotri? 9 muaj ka qëndru vajza me neve. Sa që a i patik njëherë në shtator, shtator ka shku, ka nejtë 3 muaj ditë në Serbi, ka nejtë me mejre jemin, me ish gru në tina, që se kam ditë mu më ka shkru njëherë a dy prej një Facebookit, më ka hojë jam në Borg në Sloveni, edhe kam zose është Borg. Por në regull, ka kërku falje, gjithë kujt një gabim i falet, edhe në kam falë një gabim. Oshtë këthy, prap kemi jetu me vajzën edhe 7 muaj tjerë, pas 7 muajve i kuptova. Gjurita, në këto 7 muaj, ju nuk kuptua ta zgjë? Po, kam kuptu, por kur të bëhen shumë vetë ta mori në onën, s'ki që ka bënë. Mu më bo vajza ime, Argnesa, mu bo aj me gjithat bindjen, me gjithat bone betë, koronit, kish, gjami, edhe ma thujen mendjen që nuk kanë kurgjo. Por vazhdimisht ata i kanë vazhdua të si shë asigur të hip nga këty deri në banjo, të shkoj se i dëgjojsha që i bëjshin prejkja, apo diçka, puthja, apo diçka. Pra ju e keni kapur vajzën që puthej me po, po, njerëkun e saj? Isha të ka i loj enët në kuzhinë, mbike shpina prej tyne, por si kuna kore në disha në shpirt ato, edhe kësa isha kryt, i kam bëhë, thash, Argnesa, mos ndodhë, mos tha, mam, tha, une, vetëm si babin ti me duha, tha, pa jore, se babin nuk e puzë në buzë, babin nuk e ledha të në atë mënyrë si ledha të atë një burë. Kështu që unë nuk di që ka të thama gatë, se përveç këtyne, gjoj vajzën ti me duhet të janë pranë vajzës ti me. Juleta, në momenti që e keni parë vajzën të uaj, duke la renët, e keni këthyër kokën dhe keni parë që e po puthej me mjerëkun e saj, bashkëtusin të uaj një 60 vjeçar, të person nuk e dobove nga shpia? Vazhdove të ambaje? Nuk e dobove nga shpia, se shpia në paguike në atë ko aji, e ka pagu aji me qera që është, edhe unë vazhdimisht e ka me qera atë shpi, jo atë, po kam ndru, se s'ka mujt rimon atë shpi, kër i kujtoj gjonat që ka bo, por i ka morë disa dokumenta tina, jem dollë prej shpis, ka morë vojzen, jem dollë prej shpis. Edhe... Por a i vetë qëfar ju tha, qëfar i komunikoj? Jo, okay, aji... vajza 15 vjeç është e mitur. Vajza është e mitër, vajza pëse është e ka një trup është zhvillu pak, është e mitër, veç 15 vjeti ka po me të 29 në kërrek, po nuk e di, si që të thamë. A i vetë qëfar ju tha? Kur më thirë në telefona ditë, tha vajza është me mu, thash për qëfar si... Jo, momentin që e ka pët matë. Momentin që e ka pa, tha jo, tha ke po gabim, tha ka njës me të lopo mja synit, thash jo, rësë ka njës me lopo mja synit mua. Shof mirën. E më hoj. E më hoj. Thirën vajzën e madhe me që jeton ato ofër nesh, erdhë vajza madhe, jo mam, ndoshta nuk është e vërtit, ndoshta ne, ndoshta kënej. Kur të bëhen shumë vetë, thashtë ta morin onën, nuk ishe qka të banë. Një person s'kishtë qka baj. Edho në spota qka baj, ma morin onën gjitha ta, por kur hiku dhe dit, thashtë vajzës, thashtë shko, rritë e baba jëtë, për pak ko unë vje dhe të marë. Nuk jetoj në Kosovë, për do të jetoj në Shqipëri. Okej, mam, kam folë vazhdimisht, për ata dhe ti kam që fotat që jemi këtu folë, sa isha në Shqipëri, kam folë vazhdimisht, tonë kohën 24 ora e telefonin së më kanonë. Unë nuk e di si mujti mu me ronë ato lidhje, tekra orë, kur unë ja këmë fshi gjitha, me durët mi ja këmë fshi thirjet, kretë. Në këtë foto shpikrisht vajza juaj me Istref Avdion. Po. Kjo është vajza 15 vjeçare. Kjo është vajza 15 vjeçare. Në këtë foto, unë më konë Shqipërinë Laqë,
kur kemi fol me Argnesën. Ky është ish bashkëtuesi juaj. Po, ky është Israf Avdiu që ato u dal në banesën ku ka paguar me Eremin Serbi, e mua më ka thonë jam me një borg. Edhe këto jam kon Malishevi, më kon më ka thirrë çika mam e asë jam mërzit me pini kafe me ty, jam shku. Këto jemi këto orë për Shqipërinë, atë fatën ku jemi në makinë. E qartë. Violeta, pas momentit që ti e ke kapur ish bashkëtuesin me vajzën tuaj, që në i farmënyre që të abuzima, është 15 vjeç, dhe që të një abuzim, ndaj i Stref Avdiut, këti 60 vjeçari, i cili tashmë e ka marrë vajzën tuaj dhe janë lërguar, momentin që ti i kape, a i u lërgua nga shtëpia. Ju vajzën, ja besuat babajt biologjik që të ambante. Po. Ndërko, kërkove ndim të e kishë bashkëshorti? Jo, nuk i kam tregu, sa jo është i smut me kancer, nuk i kam tregu asë gjëzdu, s'kam do shtë ashtë qëtësoj në ato momente, dere atë ditën kur ka ik vajza prej shpis, që më kanë thirë. Nuk kam do shtë ashtë qëtësoj. Kur ka ndodhur largimi? Largimi ka ndodhur me të 28-in, në ora 7, kur më ka thirë. Korrik? Po. Të këti viti, po? Po. Në fund të korrikut, po? Në fund të korrikut, një ditë para ditë lindjes të Argnesës, ajo kam rri prej servise e kam orë. Ju ku ishit në atë moment? Unë isha në fushë Kosovë, në banesën, më thirë djali madhë, sa të mamë thëta, jemi Argnesën, thash jo, mamë, unë jam në fushë Kosovë, në banesë, Argnesa tha në koshtë, thash këshira i ka teshat, aty robat, tha po, mamë, thë gjitha i ka këtu, dhe të vetëm që ato teshat që i ka posë në trupë dhe ka hikë. Pa, dikon, kamerat e qytetet Malisheves që i kanë kopë, ka hikë dikon ka ora 2 natës, po dërën 7 mëngjesit nuk e kanë kuptu askosh. Askosh, vajza është larguar nga shtëpia. Por si e zbuluat që është larguar me ish bashkëtuesin tuaj, pra me njerë kune saj, vajza? Po, kur shkon menja, thojnë kodha më dhomi, shkon edhe mendja. Edhe gunha shkon ato kodha më dhomi. Edhe unë e kam ditë që ti tërkun së mund tjetë vajza ime, se s'ka dole asë një herë vetë kërkun, përveç shkollës që e ka posë, s'ka shku vetë kërkun, edhe të shkolla ja, unë ja bobi vetë, ja vlozni të kanë për cilë dhe i të shkolla se vetë s'ka dole, edhe kam ditë që ti tërkush s'ka kur të morë, po me Eremi më ka thirtha, e mori vajzën tonë. Pra, ish gruaja, ju ka njoftuar... Ish gruaja e dytë... E dytë, asë nënën e fëmijëve e ka këtë të tërkun. Po, ju ka njoftuar që vajzën e kishtë marë pikrisht... Po. Istrefe. Po. Edhe ato nëse mundëm, por për momentin se kam telefonin aty, edhe ato mundëm e kontaktu në telefon, po ka numër Gjermënijës, sa e është në Gjermëni, mundëm e kontaktu të njëjtë atjallë të satë cikur në une. Ajo ka kontakte sot me Istrefin? Jo, e ka blokua dhe ato, shkok të që po më kalëzonë muaja gjdo rast, e ka blokua dhe ato. Unë e kam lemru në policitë Kosovës gjdo koni shala ne o leks, por ne nuk kemi drejtë në Kosovë, në shojmë Interpol, për Serbi, se ne nuk kemi drejta mardhonja ende me Serbien, dhe nuk keni drejt me nëshu Interpol, isha në Ulex, policia s'kanë bëjnë kurgju, s'munë bëjnë kurgju se... Jurita, si e konfirmove që vajza kam britu në Serbi, dhe ndollit me Istrefi, për posë ju a konfirmoj... Kitë fatën që janë të dytë bashk, këto ma kanë qunë nga Serbia ata. Vetë, vajza? Vetë ata ma kanë qunë, jo Istrefi, jo vajza. Istrefi ju ka dërguar këtë foto, po... Atë fotën ku janë dytë bashkë, ato ma ka që i strefi që janë bashkë, e kanë regullu si kanë regullu ashtu, më kanë që fotën bashkë. Pra, me antë kësaj foto, a i të ka konfirmuar që vajzën dove... Po, që unë jam me vajzën tonë dhe ka morë për grua dhe derin vdekje nuk do t'ale. Ju ka shkretu pikërisht? Po. Kjo është fotoja? Po, kjo është fotoja që ma kanë që ata nga Serbia. Dhe qëfar të ka shkretu kjo 60 vjeqarë, më sakt? Nuk më ka shkretu, po më ka thirë në WhatsApp, më ka thirë, më ka thonë që derin me vdekje, pa morë jetën mua Argnesën së në mandon kush nga trupi em. Kështu më ka thonë. Kështu që në kërkoj, du vajzën time. Po me vajzën ke folur? Jo, nuk kam folë, se nuk e hapë telefonin, kam WhatsAppin e saj, por nuk e hapë. Asë njëherë, mosëm pengo, mosëm thirë, mirë jam unë, ka që më thëtë. Se unë e di që këtë thotë gjithë shka për mu, po se janë të vërtejtë asë një, se s'ko në onë që e banë një të keqe e vladit. Ndër ato jam edhone që se e banë një vladit një të keqe. Pra, ju mendoni se përshka këtë moshës a i një farmire për shfrytëzon vajzën tuaj? Po. Për shfrytëzon duke hedhur baltë mi figurën tuaj? Po. Apo për shfrytëzon dhe në rrugë të tjera? Për shfrytëzon është puna që i ka thonë a i... Unë kam lujtë, kam nejtë, sa kam nejtë me Violetën. Nuk du Violetën, du vajzën tash. Do të ri pak kohë me vajzën edhe do jashes dikuj në Serbi.
Dhe ku t'ja ka komunikuar këtë? Ja ka komuniku në tafrimit me Iremit, tish Grustina, që a i ka dhe një makinë me ngjyrë të kuqe, një Passat, me tablat Beogradit, që rënon në Beogradit, kënë janë në Borç, ato edhe orë të punu të stacioni trenin ndërtimtari i strefi. Ju po dëshmoni që ky 60 vjeçar është shprehu konkretisht që nuk e dua më Violetën, por dua vajzën e Violetës. Po, dua vajzën. Është shprehë, kështu unë i kam dëgju. Po vajza vet ju ka konfirmuar që ndodhet pikërisht me i strefi? Jo, nuk e hap telefonin vajza asnjëherë, por ditën me 14 këtij muajit. Po, shtator. Jo këti mujtë, mujtë që shkoj, jam konë Zveçan, ku flitet gjuhë serbe, isha atu, edhe kam thirë vajzen, më lera hata e duë dhe më donë. Kaq ka pos telefonat prej vajzen. Vajza ju ka thënë e duë dhe më donë? Po. Pra i është 60 vjetë. Po e di që është 60 vjetë, për ata dhe kërkoj të marë vajzen time. Vajza është vetëm 15 vjetë. Vajza është 15 vjetë. Por letë me rajtë dënimin që i ka meritu. Nuk me babajnë e saj, fletë vajza? Jo, asë me babajnë, asë me motrën e vetë, asë me vlozën, me kërkanë. Hiqë. Nuk ka kontakt? Jo, absolut s'ka kontakt. Unë i shkruj vazhdimisht, por nuk mi këthen asë një. Po ju me i strefin, me ish bashketusin, flisni? Kam folë që ditë që isha në Zveçan, ato në ures Tibrit, Mitrovices, e kam thirë, tha më lera hatë, tha me ty kam baru punë, duat më baraj me vajzën tane. Keni bërë denoncim? Po, kam bërë denoncim, po nuk ka kur gjë. Prej policistë Kosovës nuk ka gjë. Në Serbis muj me arrit me shku se s'kemi drejta na me shku në Serbi. Për këtë arsye edhe unë kam kërku në programin pa gjurëm. Që ju me programin e ju, mund shani Interpol, të mjerët vajza, denohet a i zëtëria. Dërëzohet nga ju polici. Nërko që komunikime që ke pasur në këtë zotri, na i ke vënd dhe ne në dispozicion. Po, se isha në stacionin e policisë në Zveçan, i ka një në qizim Zveçani këto fjallë, që i ka thonë aji. Nga është vetë me origjini strefi? Është i Mitrovicës. I Mitrovicës? Po, nëjse jeton Mitrovicës është i Trepqës. Është shqiptar? Po, jo, është Hashkali. Po? është Hashkali. Kështu që onë se kam ditë deri vonë që jem në Hashkali, se nuk kanë dalim prej njërës tonë që jemi të bardhë, se kam kuptu, deri kur më ka orë puna, kur ja kom orë dokumentat... I përket një komuniteti tjetër? Po, se kam ditë edhe kam gabu, gabimi ju ka në imi, por vajzën s'do t'ja lë. Vajzën s'nuk do t'ja lësh? Vajzën nuk do t'ja lë. Po normal, sa i është 60 vjeqë dhe vajzën ju është vetëm 15 vjeqë dhe është i minorene që e ka mashtru, se a ditën që i ka morë vojzen i ka pas 25.000 eurot me Iremit, që i ka që me Iremit, me pare e ka mashtru vojzen. Edhe pse i kanë pas disa prekje, disa puthje, disa gjona kështu, pse i kanë vrejtë, ma kanë më humu, por do t'ja marë vojzen, s'do t'ja lo. Edhe pse vojzen e ka keqë përdojrë tash, por s'do t'ja lo, vojzat do t'jetë pranë meje. Ju si nën keni arritu të zbuloni, të shikoni mes të tuaj atë puthja, atë prekje mes ish bashkëtusi dhe me vajzën tuaj. Edhe mi kanë më hutë të dytë, si vajza, si i strefi. Por, ju nuk e dini se ku ka arritu marrëdhënia e tyre në atë kohë. Me vajzën nuk mundet do të asë njëherë të flisje? Asë njëherë, jo, mam, bajke be, gjdike... Do shta i mund këtë abuzuar seksualisht me vajzën tuaj dhe ka kërcenuar. Historit e cilat i kemi dëgjuar shpesh, fatkesisht. Mund tjetë diqka e vërtet, tuk e mori në atë gjendje. Ka diqka që e... Se kjo zotria i stref avdio tash, kjo ka dhënë unë në Gjermëni edhe një vajzë qarë dësysh, që aja zoja me Iremi, e ka lejmru në polici edhe ka nejtë kjo një kod godë në Sërbi, atje në Gjermëni në Borgë. Po ma përshkronë si një Don Juan këtë zotre? Po, po. E ka dhënu një vajzë qarë dysyshe, zotë e ka falë, ati ka ufë shumë falë, ashtu e ka falë. Që ka pasë shumë partnere një jetë në ti, ka qënë dhe dhunus? Po. Po mes teje, si ka qënë raporti? Mes min... Në atë pak ko që jetove me këtë zotëri? Në atë pak ko, kam kalu shumë mirë, s'munda me thot që kam kalu shumë keqë, dere sa ishëm
ne dy. Po kur erdhi vajza, vajza për të ke të shkojë në shkollë, për të ke ti kryke detyrat e veta, m'dil ke fjalë me këto pse pubertet vajzës, gjona sene, por e lesë të të mësa vajza se kjo është e rejtë, kjo do të shkollohet. Dikura me fjalë tina, e sigur të jam që me fjalë tina ndërprev vajza shkollën, hupi shkollën në klasë në non e ndërprev, ma s'ka shku në shkollë as kurgju, shko këti i strefit, me të vajza pa shkollë. Po pse, ndalojt vazhdo në shkollën? Sigurisht që a i tha, une vazhdojsh atë të qaj me zërë në shkollë, hala pa më ri unë në shpi, vajza vike mas meje. A i sigurisht e kërcënoj edhe. Ju ishit në punë në atë kohë, pra vajza që ndronë të përko? Jo, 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 dy vjetë e gjysë që kam nejt me i strefin s'kam punuar. Nuk e punuar? Jo, se kam gjitë tri stenda, kam vë tri stenda në zamër, nuk kam ujtë punoj mo, edhe ka posë mërzit punojsh një lokale. E qartë. Pak minuta mund t'alije vajzën vetëm me këtë zotri? Pasi ke qënë, thuaj se 24 orë në shtëpi? Nuk kam ujtë me lonë vajzën asë njëherë vetë, po s'kemi, s'kam pas arsye se s'kam pas ku të shkoj. Kur dilëshëm e ble gjona atë ushqimore në shtëpi, dilëshëm të tretë. Kur dilëshëm e shetit, dilëshëm të tretë. Por pak minuta që mbike me shku dërin në banjo, me në shurë një lavatriqe, një diqka, ato i dëgjojsh ato të thashe thamët e tyne që i falëshin sene, por asë njëherë s'mi kanë pranu, unë një hovja ka morë gjithë dokumentat i strefit, edhe jo kam dalë për shpis, jam ullë me një lokale dhe risha. Kanë kërku gjithë ditën policia fushë Kosovës, kënë s'kanë mujtë me mëgjetë. Kjo konë arsyja që unë e kam lejmru në polici që ka thonë, i kam thonë që kjo zotria po kërkon bënë mardhoni me vajzen, prapë ma kanë mëhu, edhe me polici ma kanë mëhu. Qartë, edhe vajza e ka mëhuar në polici në atë kohë. Po, edhe vajza ka mëhu, edhe vajza e modhe ma ka mëhu këto në polici që ka orë nuk është e vërtet, se na donë si fmit e vetë, kështu që mu bonë shumë vetë, mu bonë edhe policia dhe mbeta vetën prapë, deri sa rritë në kitë pikë që e mori vajzen për grua. Që e mori vajzen për grua, vajza ju e është vetëm 15 vjetë. Po, është veç 15 vjetë, s'ka ma shumë, por kjo zotria kërkon të mojë për gru. Të mboj sa të mboj, mas më romit jafshet dikuj në Serbi. Që jeme bindur për këto, që edhe ja jep dikujt. Jeme bindur për këto. Tashmë e ke ndërprer komunikimin me ish bashkjetusin? Po, s'kam komunikim. Një komunikim gogja i ashpër në ato pak audio që nga vune në dispozicion, Violeta. Pak i ashpër, edhe a i u shprej ashpër, por unë edhe ma ketë sasaj. E munduar se të bëjmë një montaj atyre audiove, sepse është e rëndë, japim transmetim gjitha të komunë. Dhe në shpirti, për vajzën time dhe s'kisha qare pa folmë, ose më hu ka njëherë kontroli. Edhe në të momente isha pa kontrol, s'kisha kontrol e di që kam folë shumë mirë. Po s'di që të thamë tjetër, du veç vajzën time s'du që tjetër. Veç vajzën time duhe, asë gjë tjetër. Nuk mundëm pa to, pa tre tjertë jetoj pa to s'mundëm. E kam pjesën shpirtit, ma të shtrejtë në këto. Du vajzën teme, nuk du gjëtë tjetër. Më stjallati, edhe pse unë kam jetu me to, e urej, shumë e urej me shpirt, por du vajzën time. Dhe ju mirë kuptoj, është e rëndë, një nënë, pa që nuk gjinë dhe të vajzë ajme, onë do të vdes, do varë vetën dikonë, se nuk mundëm pa të tjetaj. Kam vajzën e modhe, kam dy djemët, për kjo është gjaja vetën e ma shtrajt, a shpirtit tim, kjo mje fuqit tjetaj. Ju do qëtësojni, sepse keni kryer dhe tre operacione, dhe nuk është të letë dhe nga nga shëndetësore për të marë fyër këti histori, një nënë e cila ka ndarë gjithë shka me bashketusin, sot është e rëndë, me ndosh është vajzë, ajo që ndanë gjithë shka me këtë gjithë gjithë qarë. Moci vajzës time e ka nipin, djallin e djallit, moci vajzës time, e ka nipin e vetë, i ka 18 nipa, shumë matë vogjil se matë mdaj se vajza ime, matë voglin e ka mos me vajzën time. Se di si ka mujtë për bëhë këto. Unë së më në kuptaj, por në duvoj zëntime, nuk mund tjetaj asë një minut për to, bëllë shtyna që tre mujë.
3 muaj që vajza u është larguar. 3 muaj po bëhen. Dhe në një farë mënyre kontakte sa po vjen dhe po rallohen dhe jeta saj është në rrezik. Po. Jeta e saj na është në rrezik. Se ai e mon sa e monja le dikujt një serbit. Tham të drejten edhe pse un nuk e kam bë publike asnjëherë në jetën time. Nga lufta deri tani po do ta them. Po. Pse un jam edhe unë vet prej shkavën kohën e Serbisë. Kur njetë se kam thonë këto publika, as nuk e kam bëtë deri me tani, por nuk mund të t'jaloni serbit vojzën time. Në kohën e luftës jeni... Pa. Jeni abuzuar? Pa. Nga serbet? Pa. Kur njetë në time, përveç familja e me ngusht, nuk e ka dit as kush. Sot e bërë publike? Sot e bërë publike se s'mund t'jalo vojzën as i strefit, as një serbit. Këto bërë publike... Se po dhem shpirti për vajzën time. Nuk mund t'ja lo vajzën time serbit. Dhe është të dhimqme. E gjithë historia juaj, Violeta. Ne ndoshta, do bëjmë të pamundur të lidhemi me të zotri, nëse ju jeni gati, nëse ke nevoj pak të qetësohesh, jo, mund të dalim shumë, edhe në një hapsir reklamash, mund të vazhdojmë istë. Po, rëfimin. Po. E ndjekin të momente komunikimi që ke pasur me i strefin. Po. E munduar ta montoj. Ti jeti kujdesshëm Mermali, e ka montuar këtë audio që ju na keni vënë dispozicion. E ndjekim dashurmish një komunikim që ka bër kjo nën me ish bashkëtuesin e saj ku i kërkon që vajzën t'ia rikthejnë në shtëpi. E ndjekim dhe rikthehemi, pasi do bëjmë të pamundur të lidhemi me këtë zotëri që ndodhet aktualisht në Serbi me 15 vjeçaren. Aja ka gabuaj o fmi, po për kitë fmi kime dhe logari shumë, mës harra. Kur da që të nëzinesh, pas 20 vjetë kime dhe logari. Nuk është e vërtet të që janë i paftyrë, o që janë i paftyrë. Ti me gjithat k***n, që i pëbohni qështë, po ka me ju nëzo, ka me ju kushtu shumë, a? O që janë i pushtër, o që janë. A disa herë, i e munu më alon ngile mu, po ju e sone këm di, se ju këm dzo të uputh, ju këm po të uputh, të uprek. Ti ftyr nuk e pas kur. Ti ftyr nuk e pas kur. Ty të kanë respektu njerëzmit edhe familja jote derisa e kon me mu. Tash më nuk ta rras kërkush më. Kërkush më s'ta rras. Veç ata që pëtë c***, adin që s'kan ku me shti më, e vinë shtin të ti. Se ti më për insan nuk je. Ma mi shkojnë sa me c***, ljop c***, ty. Se për ndryshe, ti si e për kur gjë. Ti për kur gjës je metë më. Edhe adin që ka funi funit, më sëm penga, në një jetë edhe më kërë më së më thërë. Hec, ku dërboju. Për që ata është që Zoti ka më të aqqua në kiamet në kry, për që ata, po ti nuk din që o kiameti, se halo për c***in. E sot c***shti, nuk ka problem. Se jemësu, ti kudër, ti jemësu më shqit. Ti me që to ki me metë, sot munësh. Ndryshe te s'ki shonsë. Ky është e komunikimi. Ky është komunikimi. Ju ka ofenduar, në i farë mënyre keni ofenduar. Pa, unë e kom ofendu se të pak të nënë e kam pas drejt, se kam orë vojzën 15 vjeqare. Pa, e s'ka pas drejt, se i di gjonat e veta që shumë mirë që ka dikun rrëthi 150 vet familjar të vet në Mitrovic, që nuk e do kush me pa për hajnia, për kurvnia, që edhe me djollë të vlajt vetë nuk fletë që e ka përzo, edhe ka orë puna mundo me gru shko këti i strefit. E qartë, e kuptoj. Në këtë moment e regjia do përgatisi këtë lidhje telefonike, të lidhjem me këtë zotri. Ja me gashme të dëgjoj. I stref Avdijan, për t'i kërkuar edhe vajzën. Pra, ju e një sigurt që vajzë juaj ndodhet me këtë 60 vjeçar momentalisht. Po. Ne do t'a kemi zdilen për pak sekonda, po bëhet gati, do t'a kemi në transmetim. Uroj që a i të hapi telefonin dhe të kemi një komunikim. Ta nisun e para komunikimi të zotri, t'ja sjaroj situatën edhe për programi që jemi të transmitim live me emisioni pa e gjurën këtu në Tiran, po bie Zilja. Dhe në këtë moment e dashumish, po lidhemi me i stref Avdijun, një 60 vjeçar, ish bashkëtues i Violetës që kam në studio. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me i stref Avdijun flas? Po. Unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë në Tiran, pikërisht në televizionin Report TV. Po?
Në studio kam një zonjë nga Kosova me emrin Violeta Dobruna, e cila është në kërkim të vajzës së saj 15 vjeçare Argnesa. Po. Dhe ajo ju akuzon ju se e keni marrë ju vajzën. Po. Pra, ju e keni marrë vajzën, ju aktualisht jeni me vajzën? Zënjush, po. As nuk ju njof ju, as Violetën... Atere unë po ju prezentohem, zotri. Po ju prezentohem. Nuk ju njof as një, jam në punë, më të mpengot lutëm, ditën e mirë. Zotri, a është vajza me ju? Nuk është me mua, as nuk ju njof, as ato, as ty, as ato tjetërën. Zotri, të lutëm, jemi në transmitim live dhe ndiqemi kudo, edhe në Kosovë. Të lutëm. Vajzën e keni marrë ju, ndodhet me ju, vetëm një përgjigje duam. E mbyllë. E mbyllë, mbyllë, se është me vajzën kë. Jam e sigurtën që është me vajzën. Regja, të mundohemi dhe njëherë të lidhemi me zotin Istref Avdiu, më pas të provojmë edhe vetë numrin e vajzës, me shpresën që edhe kjo 15 vjeçare do na hapi telefonin, por tentojmë njëherë me 60 vjeçarin. Jam në punë dhe mos më shqetësoni, nuk u njoh. Mënyra se si na u përgjigj të lë të kuptosh që a i ndodhet me vajzën, gjithë të cilin ju e keni faktuar mirë këtë gjë. Jam e sigur që a i vajzën e ka, unë e kam po vetë, se unë jam konservim. Zoti Istref, zoti Istref, të lutem. A punoni jo, a keni detyrë? Po, unë punoj, po ju kërkojmë ndjes, sepse... Po, unë e punoj, jam detyrë, jam në punë, më të për nga lutëm. Po, për para pak minutave na keni marë në numën e redaksisë, na keni marë mi 20 herë. Ju lutëm, më se më pengoj, jam në punë, pas orës 19, mundë me folë. Pas orës 19, pas orës 19, do duhet a kisha në transmitim live gjati Strefin për ta pyetur, pasi pas orës 19 pa dushim që do ta marim në telefon, por a i nuk do të përgjigjet. Dhe në momenti që të gjonë që është në transmitim live dhe ndiqet ku do, dhe për hirë së vërtetës pa gjurëm tash më ndiqet dhe në Kosovë, a i e mbylli telefonin. Por provojmë dhe njërë vajzë në regjia, ju lutëm. Me shpresën që kjo 15 vjeçare do na hapi telefonin. Vajza, për vetëm në WhatsApp, ndryshe s'mon në me thirrë, se numri kështu nuk i punon. A, është numër... Vesh në WhatsApp. Në Viber, ju lutem. Në WhatsApp ose në Viber, sepse ka numër Kosove. Viber s'ka. Ka numër Kosove. Viber s'ka të regjistrun. Okej, të më ndimoj regjia me numrin e redaksisë ma si e li këtu, ta ruajmë numrin dhe ta marim në Viber, ta marim live këtu në studio, në WhatsApp, se nuk ka Viber, pasi ka numër Kosove dhe ndodhet në Serbi. Dhe pranda është e pa mundur të marim dhe në telefon. Pra, sa ta brigati edhe redaksia ime, që të mësili telefoni në studio, për ta marë, po, Elda, e kemi numërin? Po, i lutem, me jepni dhe numërin për ta marë, dhe ta provoj unë në transmitim live, me shpresën që ajo do më hapi telefonin, dhe të përgjishet nga ana tjetër e telefonis, po sa unë ta brigati, se më duhet ta regjistroj një emrin e vajzës dhe më pas ta kërkojmë në WhatsApp, le të kalojmë në... të ndjekim këshillat e biznesit dhe i kthehemi në pjesën e dytë, pasi do bëjmë të pamundur të lidhim me 15 vjeçaren e cila tashmë është larguar dhe nuk ka asnjë kontakt me nënën e saj që prej 3 muajve. Ndjekim reklama dhe i kthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashurmish dhe po flasim për një histori të dhimbshme, historinë e një nëne me emrin Violeta Dobruna, e cila po rrëfen jetën e saj dhe që ka 3 muaj që ka humbur çdo lloj kontakti me vajzën, pasi kjo e fundit, kjo 15 vjeçare, është larguar me bashkëtusin e saj drejt Serbisë. Ne në pjesën e parë bëm të pamundur të lidheshim me Istrefin, e provuam 2 herë dhe na tha se kishte të pamundur të fliste. Por do provojmë vajzën. Më tha që vetëm në WhatsApp ajo mund të përgjigjet. Po. Un po e marr në transmetim live. Po i bje në këto momente me shpresën që ajo do të hapi telefonin dhe të përgjigjet. Pas i veni e sigur që ajo ndodhet në Serbi dhe është me njerë ku në saj. Po. Gjithë të cilin ua ka pohuar. Po. Edhe Agnesa, edhe vet Istrefi. Si duket nuk është online, por unë do të aprovoj. Për ta marë. Dhe uroj që ajo të përgjigjet. Të përgjigjet. Shpresaj. Pasi juve nuk po hapë. Të pak të nëzornën tja dhe gjej. Dhe nuk po e hapë.
do të ndoj dhe një herë për ta marë. Është numri saj, është fotografia e saj. Po, ka hap telefon. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Agnesa, përshëndetje. E ka hapur, për nuk përgjigjet. Nuk përgjigjet. E di unë që s'përgjigjet, se janë bashkë ata, veç rana jenë që jenë në punë. Unë e di që ata janë bashkë. Sigur, si s'përgjigjet kjo, e hap telefonin, s'përgjigjet në janë bashkë. Agnesa vazhdo të mbaj ende telefonin hapur, por nuk flet. Agnesa, të lute, mund të më përgjigjesh? Por ne nuk e dim nëse këtë telefon e mban vajza juaj. Po, se i shkruan ndërkohë ka njëherë vajzës të madhe. I shkruan. Po. Agnesa, të lutem, e ke hapur telefoni, të lutem, mund të përgjigjesh, unë do të prezantohem, unë jam Odita Dume, një gazetare nga Tirana, nga emisioni Pa Gjurm, këtu në Report SV dhe në studio, jam në transmetim live me nënën tuaj, e cila po rrëfen gjithë historinë dhe është në kërkimin tuaj. Të lutem, një alo mund ta thuash. Agnesa, më dëgjon? Nuk do të përgjigjet. E ka hapur. E di, po ashtë që është e hapur, po... Do shta, mere telefoni dhe mund t'i flasësh, do shta ty të përgjigjet. Argnesa? Argnes? Falë me mam? Argnes? Nuk përgjigjet. Nuk përgjigjet. Por në momentin që nuk e dëgjojmë zërin e Agnesës, ne nuk e dimë a është Agnesa. Ndaj është e rëndësishme tashmë të bëhet ky denoncim në polici dhe të merren masat për këtë vajzë të mitur, e cila në një farë mënyrë shfrytëzohet nga ky 60 vjeçar. Dhe ky 60 vjeçar duhet të di se çfarë po bën në këto momente, që është në rrezik për jetën e tij sepse quhet rrëmbim, rrëmbim i një vajze të mitur që e shfrytëzon në Serbi. Po. Kështu që ai duhet na dëgjojë mirë në këtë transmetim. Dhe vajzën ta lërë të lirë dhe të kthehet në Kosovë pranë familjes së saj. Nuk përgjigjet Agnesa. Telefoni vazhdon ende ta mbaj hapur dhe mua m'vjen keq, por unë ende nuk jam e sigurt nëse mbrapa këtij telefoni është vajza juaj. Unë jam e sigurt që janë bashkë, po aja nuk guxon të lajmërohet shkakt të tina, se ai nuk e lën. Hap telefonin, por nuk guxon të flet vajza pe ti. Se unë e di edhe shumë kështu kur i kuptova unë që kanë bënë lidhje, ma shumë do më thonë kur i thejke ullë qështu, banja qështu, aja mos e bajke atë sen pa thonë a i qunë, koma për diqka. E dashur Violeta, ju do qëndroni gjatë në Shqipëri? Deri sot marrë një përgjigje nga ju për vojzën time që të ma këni siel vojzën këtu, nuk do të kthehem për Kosovë. Do qëndrosh në Shqipëri, në Tiranë? Po. Zotria në fjalë në la një orar për të folur, sot pas dite. Po. Ndërkohë që edhe Elda më konfirmon në kufje që është lidhur sërish dhe kemi lënë një orar rreth orës 7 të mbrëmjes për të folur me këtë zëtri, që do të thot, unë nesër do të dua prapë në studio. Ne sot pas dite do punojmë për këtë rast, do flasim me këtë zëtëri, dhe nesër uroj dhe shpresoj me zemër që të kemi zërin e vajzës të pakte në telefon dhe ajë të flasim me ju. Shpresaj, ja kam harru zonën që farë zonë një ka, se nuk mundem pa to. Pa krejt, i apë dy djemë, i apë edhe vajzën e modhe, këto s'mundem. Jo, jeni nëna e të 4 fëmijëve. Jem nëna e 4 fëmijëve, po kjo diçka që i kam ma për zemër. Një shprehje këtu në Shqipëri thotë se të gjitha gishtat e dorës të dhëmbin një lloj. Gjithë dhëmbin, por për këto dhe ma shumë. Ndoshta kjo është në rrezik, prandaj po lufton për ta rikthyer, por unë jam e sigurt që ju i doni fëmijët një lloj. Po, i du gjithë, i du vajzën e modhe, edhe pse është e martuame, por zemra nonës nuk jeket asnjëherë. Argnesën jam gjendje jap çdo pjesë trupit për to. Vetëm për t'ja plëcu kushtet asojna. Dy djemë t'i du, edhe ata i du, edhe pse shumë rolli shof, por i du fëmijët e mi, se s'ka nënë që se do fëmijën e vetë, por se do mas e du Argnesën mas shumë. Ti sa që jam... Violeta, ne njoftuam që jemi në transmetim live, do shta e nuk në ndjek për momenti live, po pa dyshim, do hynë në YouTube, do klikoj dhe do na gjej. Kush është mesazhi që do i përsilje fillimisht ish bashkëtuesit për këtë që të ka bërë? Se ti kisha përgjigje që do të ma kthe vajzën time, apo nëse nuk e kthe rast do zihet dikun, do ta pagunë edhe më shtrejt, sa që këto që i ka marrë vajzës rinin më të mirën, ka lë vajzën pa shkollë, ka largu vajzën për babës të vetë, për nonës, për motra, vllaznit,
ju kësha lutë ma këthe në vojzën time. Mësë të me lene për Serbine, përse prej Serbis thash me heret që kam vujt vetë. Du vojzën time që mësë tala aty. Vëdëm vojzën time do të ma këthe. Do të të qafën ku të dollë, të shko zdu gjepi ti tjetër. Vëdëm vojzën time. Po vajzës, sfar dhe i thoshe nga këtë rastmetim? Vajzës dhe i thesha, tu kisha lutë. Nu këtheja se s'mundem pa ty. Ju kësha liu të argnesës dhe të këtheja se s'mundem pa to. Pa gjitha moj pa to s'mundem. Mërzia sojna më ka bo që të kam sëllum në zemër. Kam tristenda, prap kam po sëllum zemër, prap nuk jam në gjendje të shëndetësore mirë, por deri sa ta kam vajzen pranë do të mërën qëndrejnë kam. Dere sa të marrë argnesin, do të qëndrej. Pa mundet të bajt jam në kom të mija ta marrë vojzen pranë. Qka do që donaja, vish do t'i ketë, vish do të kthejet të unë. Zdu që tjetër, vish vojzen të me. Dhe unë urojtë ndodhi sa më shpejt kjo gjë, që kjo 15 vjeçare të kthehet. Shpresoj, kam dëgju... Pranë familjarve. Kam dëgju shumë emisionet juajt. Kam shiku shumë, shpresoj që ma gjoni vojzen timet ma silni këtu. Euro, ju do vazhdoni të qëndroni në Tiranë, do mbetemi në kontakt. Po, pa tjetër që jam Tiranë këtu. Pas ditën e sotme, kemi lënë të kryma të telefonat ku vetë Zoti Stref na përsaktoi dhe orarin dhe pa tjetër që ju nesër do jeni sërisht në Pajgjurm për të kuptuar që edhe stafi sa do mundet të arritë të bëjë ato verifikime. Verifikime të cilat tashmë dihen, ata ndodhen në Serbi, po pa dëgjuar zërin e vajzës, ne ende nuk jemi të sigurt. Nëse vajza juaj ndodhet në Serbi apo jo. Ju thjesht e keni konfirmuar, ajo ka një numër nga... Ka numër Kosove, sigur që ka numër për me thirë kështu me pare ndoshta dhe ka numër kështu por nuk e ka ndru votësopin. Po këto janë dyshime, faktike asgjë nuk kemi. Kështu na duhet i verifikojmë të gjitha dhe eurojmë me zemër që kjo 15 vjeçare të kthehet sa më shpejt në familje. Shpresoj. Falenderoj, Violeta, që të pata këtë Faleminderit pas dite në Pajgjurm dhe do të takojmë sërish nesër, do jesh sërish nesër në këtë studio. Faleminderit. Pa tjetër që do t'jam, shpresoj që i ka dëgju Argnesa këto biseda, po. Të më kthehet pranë meje. Euroj, euroj dhe të falenderoj. Faleminderit edhe juve. Dhe në këtë moment e dashumish do të vazhdoj me një tjetër histori, do të flasë për një 30 vjeçar nga Gjirokastra, i cili rezulton i humbur prej një gushti të vitit 2019, pra ka kaluar një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij, e kanë fjalën për Maradona Ibrahimin, dashumish ky 30 vjeçar që është trajtuar gjatë në këtë studio. Do ndjekim në këtë moment edhe një herë kronikën e tij me shpresën që mund të marrim informacione këtë pasdite dhe do lidhemi edhe me Gjirokastrën pasi na pret nëna e tij zonja Marie Ibrahimi. Ndjekim fillimisht kronikën. Ky është 30 vjeçari dhe quhet Maradona Ibrahimi. Rastësisht ka qelluar të ketë dhënë një intervistë për gazetarin Pironase, pak para se të humbte gjurmët, ndërsa ka folur për problematikat e faturave të energjisë në Gjirokastër, ndërsa sot ai rezulton i humbur. Ja, s'kem më japin asgjë. Unë nuk mund të punoj. Ku të vet? Ku të përplas? Me një plakë me 100.000 lekë pension. Ne sillim këtë intervistë nga arkivi kolegut Nase për të kërkuar ndihmë nga të gjithë ata që kanë ndjeni për vendodhjen e këtij 30 vjeçari. Ka humbur gjurmët më një gusht të vitit 2019 nga Gjirokastra. Ka folur për herë të fundit me nënën e tij, duke i thënë se do të shkonte të pinte një kafe te kura i lumit, a dhe se do të kthehej në banes. Erdha e prura, erdhëm te ura i lumit, zbritëm me ambulancën. Më tha ik në shtëpi sa mua, më gjeti një taksi, më futi në taksi vet, e më tha ik në shtëpi se do pi një kafe dhe do bi. Smeri, më djali. Maria Ibrahimi jetonte vetëm me djalin e saj, pasi bashkëshorti kishte ndërruar jetë, ndërsa fëmijët e tjerë jetojnë jashtë kufijve shqiptar. Ajo tregon se i biri kishte afro 4 vite që kurohej nga një sëmundje në mushkëri. Një muaj para se të humbte gjurmët, ai pati shfaqur shenja të shëndetit mendor. Djali tim ka pasojë nga droga, ka pirë drogë. Se çfarë ka pirë se mos i di unë, ai i di. Po i erdhi nga droga, pasoj shqetësime vetë. Qka të parla gjë këtu, kërkon të shiringa në përrukë të bënd të vetë shiringa. Në përfera këtu, këta gjitonët këtu, kanë qarë me lotë, se kishë ashtu djallim, se të këta ndisë ashtu. Që shi kam rritur, peta maneve për igon, për lakra të rdimrin, ti mani laqet. Më mirë në burkë, se sa kështu,
O bla, i vdekur, i vdekur, po e di që do kam një varë, më vdiq. Shumish ky 30 vjeçar i cili rezulton i zhdukur përpara një viti dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Unë në këtë moment do të lidhem me nënën e këtij 30 vjeçari, me zonjën Maria Ibrahimi, e cila çdo ditë kontakton redaksinë e emisionit Pa Gjurmë me shpresën që mund të ketë ndonjë informacion, por ne do ta sillim sot në fokus pasaportën e Maradonës me shpresën që mund të marrim informacione dhe unë e përshëndes zonjën Maria në këtë moment. Zonja Maria, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Dhe sinqerisht të gjithë ndihemi keq që çdo ditë na merr në telefon dhe na lutesh që të nxjerrim pasaportën e djalit tuaj dhe padyshim që ne do ta nxjerrim sa herë që të kemi mundësi pasaportën e djalit tuaj. Të falë të Zoti më ju dhe ta shumë falënderit. Tek juve i kam shpresat. Ka kaluar më shumë se një vit tashmë dhe po. Asgjë konkrete për djalin tuaj. Asnjë gjë. Të pak ku të vete. Ku të vete më jo deta, ku të vete ta kërkoj, më thoni ku. Më thonë është në përfshatra, që bandë. Ku të vete, san, andaj nga Saranda, san. O pra, andaj nga të Livavjaja, smura një përgjigje, po di unë, ku të vete. Të vide aty në program, do të vide aty të flas aty. Ku të vete, ja më thoni juve. Thonë këtë nga fshatrat e Tepelenës. Ku di unë ku janë këto fshatrat? Ku të paktën kështu vi dhe informacionet në studion e emisionit Pa Gjurmë që ndodhet në fshatrat e Tepelenës, na kanë çuar edhe në Saranë se punon Barin në këto zona. Por duke menduar shëndetin e ti, fizikun e ti, pasi djali kurohej, mjekohej, për para se të umbiste. Po, ku di unë, ma kartë të jetë edhe atje, të më thonë ku është të vete ta marë. U bëj serje të gjithëve, kushdo që e ka parë, të bërë një të ndezi një qiri, të bëj një të mirë, të më thonë që është i gjallë, një telefon, të më thonë, janë gjallë, nuk duhet të vi, po është mirë. Rëndësi ka të jetë i gjallë, edhe i vdeku, të vetë të imbret kockat, të më se dhe të hanë qënë. Ne urojmë që a i tjetë shëndosh e mirë, të ndodhe diku dhe ato informacione që kanë bëritur të jenë të vërteta. Zënja Maria, ne shumë shpejt do t'jemi në këtë studio, pasi edhe ato pak informacione që kanë ardhur në emisionin Pa Gjurmë, do bëjmë të pamundur t'i verifikojmë edhe nëpërmjet korrespondentëve tan me shpresën që mund të arrijmë në gjurmët e djalit tuaj Maradona Ibrahimit. E di që të dhëm zemra sepse shumë të faleminderit. Jam këtu në një dhomë të voçkël si Bodrum e prestë më dhij. Një telefon të më thonë, mase kanë zëmër ata njerëz. Është djalë nëneve, a i me zi i kam rritur jetimër. Jam 73 vjeqe. Ku të vete nga t'jam baj? Qarë ka bërë? Po u detyrojt gjë, të më thonë që qarë detyrojt. Betëm të më japin djali në kockat e tia. Nuk dënoj njëri. Nuk akuzoj njëri. Betëm të më thonë. Të më japën të vërtetën e djalit. Të vete ta marë vetë. Qarë duan nga mua, qarë kërkojnë nga mua që më torturojnë kaj shumë për këtë djali së murë. Në kartë të jetë mundohuni, mirë. Mundohuni të qetësojni, zonja Marie, pasi ju besoj. O beta të lutem shumë, nga ty a presë dhe nga Zoti, nga ty dhe nga Zoti. Të falë të Zoti më jo beta që më dhimë në nërë. Unë shpresoj të ketë informacione dhe të verifikohen dhej në fund dhe të arrim në gjurëmët e djalituaj me shpresën që a i tjetë shëndoshe mirë dhe të ndodhët vërtetë në juk të Shqipëris. Edhe gazetarin e kam marë. Po, kolegun tonë Pironasën Gjirokastër, po, është e vërtetë, sepse edhe kolegu jo na kontakton në redaksi dhe na pyet për Maradonën nëse ka informacione. Zënja Marie, unë të premtoj që shumë shpejt do jeshtë në këtë studio dhe uroj me zemër. Dhe uroj me zemër. Do të njoftojmë ne, do të njoftojmë ne për të gjitha detajet. Të falenderoj shumë. Të falenderoj. Të vëndorën në zemër të falenderoj dhe të besoj për dhimbje që përjeton. Të falenderoj, zënja Marie, që të pata në këtë lidhje. Të merë t'ja u bëj Zoti, të gjithëve. Mundohuni të qetësoheni. Të falenderoj, një nën e cila vazhdimisht qan dhe ka humbur djalin e saj, një 30 vjeçar që rezulton i humbur një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Të më ndihmoi dhe një regjia me fotografinë e Maradona Ibrahimit, është 30 vjeç, dashurmiq, vendlindja Gjirokastër, doli nga shtëpia në 1 gusht të vitit 2019, pra ka kaluar më shumë se një vit, po në Gjirokastër dhe ka humbur çdo lloj kontakti me nënën e tij.
do t'i apshin adalluse, nuk ka një dhëm në pjesën e sipërme të gojës, ka një tatuazh në këmbën e majtë që është një shenjë vërtet adalluse, ndërkohë jeni duke parë Maradona Ibrahimin. Ky është Maradona Ibrahimi i dashur miq. Ka pasur probleme me shëndetin e tij, ka qenë dhe përdorues i lëndëve narkotike, madje ditën që është larguar nga shtëpia sapo kishte dalë dhe nga spitali. Kush ka informacion, kush e njeh Maradona Ibrahimin, është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi është nëna e tij, e cila nuk resh se kërkuari dhe të mësoj për fatin e djalit. Do të kalojmë në një tjetër ngjarje. Në këto momente dashumish, do të rikthehemi në 14 shtator, një ngjarje e rëndë e cila u raportua nga kolegu joni Sarandës Limos Ditani dhe bëhet fjalë për një përmbarues privat i cili në krye të detyrës goditet me thikë dhe kanë fjalën dashumish për Baftiar Nelën, i cili fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën, ka dalë nga spitali dhe ndodhet me mua në studio dhe unë e përshëndes. Përshëndetje zoti Baftiar. Përshëndetje, faleminderit. Dhe na vjen keq për atë që ndodhi realisht dhe të shkuara. Shumë faleminderit. Shpëton për pak. U tronditëm kur lexuam lajmet dhe raportimin e kolegut ton nga Saranda pikërisht në 14 shtator. Ishte 50-50% puna e jetës aty në atë moment. Me goditjen që bëri ai. Zoti është i madh na shpëtoi. Ne do ndjekim një material që ka përgatitur kolegja jon Elda Lamja, pikërisht çfarë ka ndodhur mëngjesin e 14 shtatorit në qytetin e Sarandës dhe rikthehemi në studio pasi kemi dhe video nga momenti ku nis sherri pikërisht me familjen ku ju kishe shkuar për ta njoftuar apo për të ekzekutuar? Ne shkum për të njoftuar masën e sigurimit, për të njoftuar masën. Për njoftuar masën e sigurimit. Se ata kanë qenë dhe në gjykim kanë marrë dini, por pjesa e dispozitivit ishte thënë që mërëna 25 ditëve duhet të fidoj të talemrosh. Pra, 25 ditë i bje që kishe marru ditë në shtunë ose ditë në djelë, edhe dosja është regjistru me 14 shtator, që binde 26 ditë. Dhe personi, një ishte agresor i gjuan me thik. Për t'ja njoftuar. Për t'ja njoftuar. Por ndjeki materialin dhe rikthemi në studio. Pa për ekzekutimin. Se ekzekutimi do li një fas tjetër, se parësue edhe të familjarve do mund t'a ekzitoshin dhe vetë. E kuptova. Ula i afat të reditor. E ndjekim një material që ne kemi përgatitur dhe rikthemi në studio. Një javë nga ngjarja e rëndë që ndodhi në qytetin e Sarandës, ku mbeti i plagosur në gjoks pasi u godit me thik, përmbaruesi privat Baftiar Nela. Ky i fundit ka lënë spitalin dhe tani më është në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Nela vendos trofej ekskluzivisht për report të vënë ngjarjen, që për pak i rrezikoi jetën. Sipas tij, agresori ka qenë shtetasi Aleksandër Çamandjoti. Nela do të jetë i ftuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, ku ka vënë në dispozicion videot dhe fotot, ku tregon momentin që troket në derën e apartamentit të familjes Çamandjoti. Ai hedh poshtë akuzat e ngritura, se është paraqitur mëngjesin e së hënës duke goditur derën e shtëpisë me grushta e shkelma. Ky është momenti i parë kur përmbaruesi privat ka trokitur në derën e familjes për t'i dorëzuar njoftimin e masës së sigurisë së dy apartamenteve. Dera e banesës është hapur nga kryefamiliari Aleksandri, të cilin pasi e përshëndet, Nela i jep dorën, duke i dorëzuar më pas vendimin e gjykatës për të lënë shtëpinë. Në videon e dytë shihet po kryefamiliari Aleksandri, të cilit pasi i dorëzohet shkresa zyrtare, del nga banesa i ndjekur edhe nga bashkëshortja e tij Vjollca, duke sqaruar me letër në dorë se nuk ka asnjë detyrim pasi e ka paguar shtëpinë. Nga ky moment e më pas, debati ka vijuar, ndërsa në pak minuta Baftiar Nela, përmbaruesi privat, mbetet i plagosur pas goditjes me thik, kur dhe më pas u dërgua me urgjencë në spitalin rajonal. Këto janë dhe fotot ku tregojnë momentin që Nela është ende duke marrë mjekimin në spital. Ai nuk ka qenë vetëm në ekzekutimin e vendimit, por i shoqëruar edhe nga një tjetër person, e cili ka filmuar edhe momentet e para të kësaj ngjarje. Çka zi? Sëri sa. Pa shkuar. Aleksandri, Bastianina, për varur në sotë të vatë. Si? Për varur në sotë të vatë. Në e për varur në sotë të vatë. Shke me sotë? Së për varur në sotë të vatë. Qa, për? Tu janë që një të një të një të një masë të vëri? E me e shpër edhe një qikë shpërë, se si ka shumë si të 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 s'ka marrë për të... Më në më dhe që i fjellë për... S'ka e për e për... Jo, qashtu...
Ajo është letra e porositur. Që morën një një. Po që ne do të privat e tjerë, po në privat, privat. Shënë problem për që? Jo, s'ka më në asim problem. Po e ke paguar, po e ke paguar. E kam paguar shpinë. Nuk e ke paguar. E kam paguar, po të thome edhe një. Hajde, ta që e shpiran të kojë. Ta thome si njëri të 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 Lati, po më ke dhenë lek, unë a i që mi e për lek të jam shpinë, pa lek nuk me shpinë të mua. Unë ka paguar kërmime. Hajde, hajde vërtetohen. Dakor. Unë të kam thënë, ta që është në Tiranë, do kemi problem. Nuk e asim probleme mua, unë s'kam probleme ty. Konkretisht, qëfar ka ndodhur? E, këj momenti ka qenë. Pra, nga to video kuptuam, që ishë duke... Po? Se është ndërprerë video aty dhe i thotë Lavdërimi që po më ke dhe një ero, ta gëzo shpinë. Po. Këj i the përgjigje, ke arme e marme e forcë, i the, kam dërri unë i kam thënë, nuk kemi arme e forcë, kemi arme të folë. Vazhdo, ka që kishim pune, marum, ne për ikëshim. Dhe shkëput për jera i... Ka që në ora rreth... 7:20 mund të ketë qenë, 7:10. 14 shtatorit. Po, 14. Edhe iku me vrapë kjo drejt shpisë vetë. Edhe unë i thëmë këtë, shpejt makinën, dizë e tikim, se s'kemi që bëjmë. Pra edhe një shta kuptojmë situatën. Jeni në koridor, ju keni trokitur në derë. Kjo ka njoftimin dorë të shi. Po, njoftimin që do dërzdoj në familje. Edhe është duke diskutu me Lavdërimin, me kreditorin. Po. Kjo është debitori, Aleksandri. Aleksandri, po. Kjo është bashkëshortja. Bashkëshortja Aleksandri. Edhe po diskutoshin të tre, unë po ndigjosha, kishte lezet me hik i pari. Që unë e marova punën time, në këto moment. Dhe këtu është ndërprerë, kur është ndërprerë video se iku me vrapë hyri në shpi. Hyri në shtëpinë e ti. Dhe të me thonë live apo? Ne jemi në transmetim live. Dhe të me thonë shprehjen e ti? Por në qofse është e rëndë... Për ne dhe... Ju ofendon. Po, ofendon dhe ikëm me vrapë në shpi. Dhe futët në banes. Po, dhe unë i thëmë ti shpet t'ikim, se s'kemi që bëjmë. Diz makinën shpet. Dhe tërhoqja derën e pallatit, ishte me vetrat. Edhe majta të rejmi sa dzinde makina. Ta të dy të rishin e mrena. Momenti që parku makina, elqova dhe zbrita poshtë, po kisha dhe çantë me vete. Edhe hodha çantë në makinë sa hypa, po xhami i makinës, i derës parë ishe i hapur. Ky erdhe dhe zgjati dorën. Kur zgjati dorën, vura dy dorshu dhe më kapi vetëm pak. Ka hy 1.5 cm. Fika. Se më tha mjeku në shpital, kishë përëtu për 1 cm. Po e thash kam thënë dorshu për të mrojt, se e futi në dera, në xhami derës. Edhe gruja thot që nuk kam pagje, gruja ka qenë prezent. Bile që më tha mund të zbresim, e dhe është vazhdo se jam të vdeka dhe jepi makinës i në spital, në urgjent. Pra, më mendi që aji vrapoj në koridor dhe u fut në shtëpi, ka shkuar për të marrë fikën. Jo, aji është, ne dyshumë se po merë në i kalash, në i pistoletë dhe për bënd të gjemën të mamaj, po aji ka dalë me thikë, do më thënë momenti që ka artë të dera, kur unë jam këthy, me vën rypin, ka artë dore atitë. Unë kam dzerë durët e mija dhe më ka kapë vetëm pak. Ja, duket edhe në të foto... Jo, ajo është shu në spital, po është para se ta bëj mjeku i rojes. Aty, aji e mati me ato... Pra, tu jeni në spital, më mëni që keni mbritu në spital në urgjent. Edhe policinë e ka marrë vetë 129-ën, edhe posto blogu në para spitalit, Carandës i lajmërova vetë, i thashe jam godit me thikë, po boshin njerë galatë. O, më qanë, 7:20 godit është me thikë? Zëndi jam të vdek, unë i thashe, e kam edhe kisha vënd dorën e majtë tu. Policia e Sarandës është përgjigjur kështo. Edhe erdhen ata me makinën e policisë para, se është natë dera e spitalit për të shku të urgjensa është jetë 50 metra. Edhe hymë aty shpet e shpet. Masane përprishtin mjekun në eroje, se kishe zbrit me pi kafe në 7:30 mjekur është. Edhe shu. E matën ata, unë mjekova, unë qepa, shkova bëra kalëzim policinë Sarandës, po? Masa ne tu bë kalëzim, më thot njoni që, a mëse plagosi e letë, i thësha, hëngre ti thikën apo e hëngre unë, se të shispe marim veshtu. Unë a thikën ti thu plagosi e letë. Ka shëftu për 0.5 mm. E kuptoj qartë. Do më dhënë, a i doktori e thasë, unë, si jam mjekë. Tha ke shpëtu, zotit pas ka ndimuj, pas ka dhënë fukarejnë dhe bu. Po me gjithë, që atë bëjmë dhe që japim dhe këture shpinët, të godet këj debitori. Po gjithë centimetri, tha, do të ishte qa mushkria. Po të kanë mojtë edhe trupi, tha, ke bodhe në i veprim tjetër.
Sa shkam vënë një qik durë su para, se pash merdis shu si hije dora. Edhe instinktivisht njëri ju reagon. Po, bët denoncimi, ky person më pas u arrestua. Jo, s'është arrestuar. Personin nuk është në formacionin që ka ky kreditori im, se është ndërtues aty. Po. Ka shkuar ka marrë kunati vet me Iran Rover dhe akoma më duket nuk e kanë shpallur akoma as në kërkim policia së rand. E di që rim shefu këtu në komunë Parisit. Është në Tiranë. Është po? Tiranë, se nuk e di për çfarë vin në Saranda në Tiranë. Se së reagojnë dhe institucionet fare. Edhe është në shefu këtu. Zotin Ela, ndërkohë që janë realizuar intervista edhe me familje në fjalë, ju e tha dhe pak më parë që po, bashkëshortja e ka mohuar. Bile se kam parë, kemi qenë në poshtë i Urgucatit, të ongër bukë, edhe më nxori ky kreditori im video. Dhe ajo thot se këto janë dhe rrenat ja, e kemi dhe ne atë video, e disponojmë. Edhe thot ajo që ai buri gjatë nuk foli. E kemi atë video dhe ne. Dhe e thot që i kam rënë derës me shkelma, po pse duhet i bi derës e para me shkelma? Ndërkohë që ju duke qartë në atë video ku ju trokisni në atë derë. Jo, se s'ke pse është debitor, nuk mund t'ia dhunosh të drejtat debitorit. Patjetër, ju kuptoj për këtë. Unë gjithmonë kur shkoj e bëj herë me mirë kuptim. Tjetër pardi ishte premtet, premtet që ka shkuar për 3 minuta ka me ekzotuar apartament. Hape Chelsea me bravaxhiun edhe Hymen, s'ka si gjë. Unë i kam shkuar njerëzishëm. Edhe rrugës ku kena biseduar me këtë tim, ne kemi të lënë njoftimin, t'i japim dorën, miru pafshim. Nuk e imaginoj që mund të shkonte këtë gjendje, se kam pasur dhe raste të tjera më të vështira. Edhe më ndëryrje. Me na 20 veta, po nuk çfun kam unë. Do e lirosh sot, mas javë do e lirosh. Vetëm për shtykon, se për dal ke. Se lëndërimi e ka me certifikat, si që ka ligje dhe si që kanë legalizuar dhe por, se çfarë ka ndodhur konkretisht në këtë familje, pse po ju merret kjo shtëpi, pse kanë humbur këtë apartament, do na i sqarosh pak më vonë, por ndjekim pikërisht atë intervistën e bashkëshortes, e cila dhe ajo tregon se nuk ka qenë në vendngjarje, nuk e ka parë fikën. Ka qenë gjithkohë. Dhe se ju keni ushtruar në mënyrë të dhunë. Jo. Dhe po i shohim live dhe unë sot po i shoh, se po. Kur më the ti që se minzore e ish, asë më intereson të me i pasë, unë nuk kam bërë me i veprim. Ja, kjo është momenti që ju keni trokitur. Ja, ku mund të ke bërë një veprim dhunshëm, se japi letër, dhunë është dhe një i letre. E qartë, dhe duket në atë video, keni hapur qandën. Tu është e shira se kur hapin derën ata, del dritë. Ku i kam rënë derës me shkelme, ja, ku është? E kuptoj, duket qartë në video që keni trokitur në atë derë. Jo, jam taku, i kam dhënë dhe dorën. I keni dhënë dhe dorën. Që s'më lejo t'i jap dorën normalisht. Për shkak të kësaj situate që po kalojmë, e kam thënë, janë filani, janë prezantuar, si që duhet, zyrtarisht, miqësisht, moralisht, ku është dhuna këtu? Dhe ajo nuk më është drejtuar mua fare, ajo zonja. Po, është... Të gjithën e kam patë me pronarin e shtëpisë. Me pronarin e shtëpisë, aji i cili tashmë ka fituar, ja ka dhënë të drejtën edhe gjukatë. Aji ka marrë ma sigurimi. Ka marrë... Se tu ndodhin dhe çuditëra në gjukat Sarandës. Por e ndjekim fillimisht videon e bashkëshortes, pikërisht të zonjës Vjollca, dhe rikthehemi në studio, dashur miq. Ishte ora rreth 7 e ca e mëngjesit, flënim gjumë, dëgjuam portën se s'kemi zile, që i binin me grushna dhe me shkelma. Edhe u qua buri, u qova dhe unë, thot, qfar do një, thot, buri, kush jeni ju? Jemi nga përbarimi, ishte një burm i gjatë, edhe i kësaj kompanisi ka bën këto palatet. Firmos këtu, thot, se do ikni nga shpia. Ne jemi në apeli, tha, të prëmten kemi apeluar, kjo është një çështje shumë e ndërlikuar, i tha, dhe nuk më keni njoftuar një. Kaq, u kapën me fjalë pastaj. I provokuan? Shumë. Qëka ju? Aji, Zoti Labdimir, aji tjetri i kësaj kompanis. Ndërtu si paladit. Pa buksa do ikni nga shpia ime, dhe i thot, buri kjo shpia ime, i thot. Të kam dhënë dy gërmime, 72.000 ore, kam marrë kolone, kam bën vetë, më keni borgjit, thot, si u kam. Iko pa buksi, i thot, buri, që qari thosht e të sa gjera të tilo, unë e brikosëm, pastaj më shtiu mua dhe kaqë. Konfrontuan fizikisht? Jo, vetëm me lape, nuk në fillim më kupton. Pastaj unika, se më tha ik në dhomë. Ka
Pra ti nuk e parë që bashkëshorti juaj të plagosë? Jo, jo, jo. Nuk e pash. Se pash më gjënë. Nuk e pash. Poshtë e makinë të shkallë. Ka qënë edhe... Ajo ka qënë atë. Bashkëshortja prezent. Dhe bashkëshortja dhe i bashkë. Por konkretisht, qëfar ka ndodhur me këtë familje? Të cilët kanë blerë një apartament, qëfar kanë ndodhur? Këta nuk kanë blerë, me sa më ka thënë kreditori, këta nuk kanë blerë apartament. Këta kanë pat një marrëdhënie me ortakun atit. Po? Një kastriot, nuk e njoh. Edhe mund kanë pat dhe marrëdhënie financiare edhe marrëdhënie shoqërore, nuk e di çfarë lidhje mund të kenë. Po? Dhe i ka thënë të rinit e kjo banerë, i ka fut për disa ditë, nuk e di, me thënë drejtë. Mund t'i kenë edhe me muaj. Ata pretendojnë që e kanë bler atë banesë. Po jo, banesa është e lavdërimit. E lavdërimit. Të në qertikat? Të ndajmë përgjësi në shoqëri, ku janë dy administratorë dhe dy bashkëpunarë. Po. Se që ke ti, është pjesa jote, me lekët ti i ke me atë. Unë që jam pronari banesës, që s'kam marrë si lekët, s'kam se pa përguj për kësriotit. E qartë, është e qartë. Edhe certifikata e pronësisë, ka dalë në emër të lavdërimit. Në emër të shoqërisë, nuk është asë në emër të lavdërimit, është maje fisë kompani. E qartë. Zotin Ela, një pun të vështirë bëni për ishë së vërtetës. Të kemi zgjedhur. E rëndësishme është një bëni ekzekutimin... Zbatojmë ligjin me përpikëmëri. Për ne e thash, 511-a e thot taksative për masat e sigurimit. Po. Dhe pse është marë, dhe se palet kanë qenë në gjykim, për mbarusit gjysor, lajmëron, njofton masën e sigurimit. E qartë, ju kuptova. Pa, pavarësisht asaj se e ka dhënë gjykata, ne duhet t'ja njoftojmë. Mas njoftimit, bëhet ekzekutimi. Po ku ka problematikat tila, duhet normalisht me 523 në kodit procedurës civile, duhet thrasësh dhe komisariatin e policisë të çdo qyteti, apo... Por ju nuk e menduat, nuk e menduat që do të ndodhte kjo gjë që të njoftoni dhe policisë. Nuk shkova me atë qëllim për ta liruar. Kemi koshiente dhe mos bëjmë gabime. E qartë. Kam shkuar për t'ja njoftuar masën. S'kishe pëse më dhunon ti mu. Se ke problemi me mua e para. Nërkoj që ju plagosi. Orë më qoj për të vdekur, lërë më plagosi nëse është e pa. Mund t'kishe dalit me kalash. Të që ti kur ikëm me vrap. Bur ikëm me vrap me marë armë, jo me marë thike. E qartë, ju kuptoj. Gjithë të cilët e kuptoj. Se pa që iku këshu, pa patë asë i problem. Asë i thamë se do të dhunojmë, do të nxerim sot. Dje që do njoftohet policia këto, normal edhe vlajnë tënë me pat debitor do... Zotin Ila, nuk është rast i parë që hasni pengesa, jo ka që ekstreme, sepse në rastin e fundit... Jo, kam pat dhe rastet tje që nga shti me pistolet, me automatik, edhe këta që shti pa probleme, dalin prap rrugve. Shpesher emri juaj është lakuar në media, në momenti që jeni në kryet të detyres... Po, shumë kanë thënë dhe ca gjyqtarë që merë gjerat vështira, ne në këtë treg jemi duke punuar. Dhe do të pyesja pikërisht, ka që vështirë është të punosh me shqiptarët? Ure, ja sjarova dhe këti kreditorit tim se po më thoshë. Ky nuk është popull danes. I qënë lajmërimin ti se kemi bërë seminare me Gjermane me këta. Nuk janë popujt e Europës ullëta, Hollandes, Danes, Luxemburgas. Ja qënë ti shkresën dhe i thot ajde mere shpin. Tu është me pakta që do të ngulli thikën e. Me pakta. Me pakta. Kam parë dhe tjera, kam parë dhe bombë. Po që punë keme mumë? Êshtë baftjari, së është baftjari, dhe e tjetër kush? E qartë. Tu të gjithë të bëhen, a bëhen gjelosë, nuk e marrë vesh. Se ne, se po vëthonë se përmaru si fitonë. Ne po e fitonë me gjakëmë. Tatimet, ati përgujë më regu. Pse së duhet të mërojë mu? E kuptoj. Zotin Ela, një vështërsi që hasni në punën tuaj dhe ju a thash dhe pak më parë që emri juaj i lakohet shpesh në për media, në vështërsi që hasni me shqiptarët. Në fakt, të dhëmë kur të marrin pronën, po kur s'ketë drejta, zotërosha të pronë duhet alirosh, për isë përtetës, Ligjo, se kemi patë si dhe i rastë të tjilë me kishën katolike. Gjukata e pavleshmëri absolute të kontratave privatizimit. E qartë. Dhe gjukata thot, këthejt në gjithë më pashme të shteti. Po jemë është kisha pronarë. E qartë, ju kuptoj. 50 vjetë e ka majtë shteti me dhunë. Mas 50 vjetë ka kalu kishës. Jo, e kalon të shteti. Kush jeti që? E kuptoj. Ka që dirat më dhaja.
Ne na vjen keq për atë që ndodhi përpara pak ditëve në qytetin e Sarandës me ju dhe dua ta mbyll me një mesazh. Si ju punën tuaj nuk e keni ndalur, po e vazhdoni. Jo, do vazhdoj se mu. Dhe keni një mesazh. Një mesazh që kujt i drejtojeni nga kjo studio. Po gjithë që humbi gjyqjet. Tashi se nuk e njohin faktikisht, nuk e njohin pronsin njerëzit. Çdo thot pronësia. Tashi nuk mund bësh pronar. Ta si gjëje, kur sa ka lënë baba jot, ose nëna jot. Me dhun nuk mbajt asi gjë. Me dhun nuk mbajt asi gjë dhe the shumë bukur dhe me këtë dua ta mbyll emisionin, me dhun nuk mbajt asi gjë. Zotin Ela, të uroj të shkuara dhe të falendroj që të pata këtë pas dite në studion e emisionit pa gjurm, dhe uroj që mos ta dëgjoj më emrin tuaj në përmedia për ngjarje të tilla pasi janë të rënda. Për të mirë ta dëgjojmë emrin e Baftian Elës. Falenderoj. Të dashur miq, kemi ardhur në fund, në fakt për këtë pasdite, por i kërkoj regjisë vetëm 2 minuta kohë shtesë për të dhënë pasaportën e Maradona Ibrahimit, pasi kanë ardhur informacione në momentin që ne e prezantuam, një 30 vjeçar nga Gjirokastra, dashur miq, që është larguar nga shtëpia në 1 gusht të vitit 2019, pra ka kaluar më shumë se një vit. Po Elda, më përcjell informacionet. Tre informacionet një pas njëshme po, në këto minuta që po flasim, kanë ardhur për Maradonën dhe bëhet fjalë për në qytetin e Shkodrës. Megjithatë janë informacione që ne duhet t'i verifikojmë pa diskutim. U bë një kohë gjatë në fakt që vinë informacione nga lokacione të ndryshme në Shqipëri, në Tepelen, në Shkodër, sofundmi. E qartë. Gjithsesi ne jemi në kontakt dhe do verifikojmë çdo informacion. Të dashur miq, ky është Maradona Ibrahimi, është 31 vjeç, rezulton i humbur që prej 1 gushti të vitit të kaluar, pra 2019, ka kaluar më shumë se një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Jeni të lutur dashur miq, nëse keni informacion, e shikoni Maradona Ibrahimin, të lidheni më njëherë me emisionin pa gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Reports TV. Dhe kështu kemi ardhur në fund. Ne do takojmë sërish nesër, mos haroni, jemi live ora 15 deri ora 16:30 me historit që vin çdo ditë në ambientin e Report TV me shpresën për të marrë një zgjidhje. Bashkë takojmë nesër, mirupafshim.